Sot e gjoka, një projekt rezolute cila në fakt krye fjalë ka procesin e zgjerimit dhe flet edhe për hapa se si mund të shkojë për të përmirësuar si proces e naturalitet, por gjithsesi leitmotivi kryesor dhe të jetë reformim dhe jo zgjerimi me njërë. Tashi, teoria reformimit të Bashkimit Evropian, reformimit të brendshëm, ka vite që është hedhur, përreth 2 vite, a 3 vite që është hedhur, dhe kryesisht është hedhur nga president Macron, në Francës, dhe ideja është që ne duhet të rrisim kohezionin brenda vetes tonë, në mënyrë që të mos ta themi importojmë problematika, por të eksportojmë vlera, standarde e kështu me radhë. Dhe duke pas parasysh që edhe aty në ndërradhët e Bashkimit Evropian ka nivele të ndryshme, ka standarde të ndryshme, dhe krijohen problematika her pas here të cilat e kemi parë qoftë në fushën politike, qoftë në fushën ekonomike, e kështu me radhë, qoftë për procesin e zgjerimit, ku implantohen probleme të dy palëshe në ato të Bashkimit Evropian. Do më thënë, është diçka si thush reasonable, do më thënë e arsyshme. Por, me gjitha të, përballë e curisë të proceseve deri tani, sepse, si që tha dhe ambasador Nesho, ka dhe vendimarje politike. Dhe kështu ka ndodhë me vendet e Evropës lindore në 2004, që u futën në blok 10 vende, sepse ishte një vendimarje politike, jo gjitha ishin në ato nivele, që dhe standarte që i kërkonte Bashkimi Evropian, por u futë për arsyet e presionit të madh që vini nga lindja. Do të kemi edhe fatin e momentumeve të atilla, për shumë të kryeministri ishte optimist sot që edhe Shqipëria mund t'ja dalë për 5 vite. Po pa tjetër, kemi rasin e Bulgarisë dhe Rumanisë që po prapë standartet ka qenë të cënushme, edhe u bën vënde antare. Pikërisht janë këto lloj problematika është edhe për të futur në Eurozonë, në Schengen, etj. Pra nivele të ndryshme, sepse nuk mund të arrish deri në maj të standardizimit në mënyrë që të bësh antar. Ndonjëherë kërkon edhe me momentet. Po, ndërkohë që për ne nuk është gjë e mirë që të pritet edhe më shumë për standardizimin brënda radhëve të Bashkimit Evropian edhe pastaj të ecet me zgjerimin, sepse bie dhe interesi për zgjerim, janë influencat e vendeve të tjera, si shtam influenca ruse, influenca e Kinës, influenca e vendeve të treta, kështu që rajoni është me vendet vogla i kompozuar, tregu është shumë i vogël, kështu që pikërisht duhen instrumenta për të mbajtur këtë rajon të angazhuar dhe për të bërë pjesë të aleancës. Prandaj solla projekt rezolute në këtë kontekst.